Këshillat e bashkive në Shqipëri nuk do të kenë më të drejtë që të përzgjedhin familjet në nevojë që do të përfitojnë ndihmë ekonomike. Në bazë të projekt ligjit të ri, i cili tashmë është hedhur për konsultim publik, parashikohet që fondet të jenë një e drejtë vetëm e shërbimit social shtetëror. Deri më tani veproi përmes një sistemi pikëzimi, por edhe një përqindje që i lihej në dorë pushtetit vendor në bazë të aplikimeve të bëra. Shpeshherë për shkak të debateve politike, këshillat bashkia kanë penguar shpërndarje në kohë të ndihmës ekonomike jo vetëm për përfituesit nën juridiksion, por edhe për të gjithë qarkun. Po ashtu në projekt ligja na shkalohet edhe vendimarrja për pagesat e aftësisë së kufizuar, për shkak se kjo e drejtë i jepet individit në bazë të vlerësimit të komisionit të posaçëm për vlerësimin e aftësisë së kufizuar. Ndër të tjera drafti i cili pritet të kalojë së shpejti në parlament parashikon edhe përjashtimin nga përfitimi i ndihmës ekonomike për një periudhë një vjeçare familje të cilat kanë në përbërje të tyre, qoftë edhe një antar të vetëm që është në moshë aktive pune dhe refuzon ofertat e përshtatshme të bëra nga zyrat e punës, nëse punësohet dhe ndërpret marrëdhëniet e punës pa shkaqe të arsyeshme, ose nëse ka kryer dy ose më shumë deklarime të rreme. Projekt ligji ka si synim që të shmang nga abuzivitetin me skemën e ndihmës ekonomike, duke nxitur qytetarët që të përfshihen në programe formimi profesional për të marrë një profesion, përfshirje në programe këshillimi për punësim, si dhe punësimin e tyre përmes ofertave të punës që disponojnë zyrat e punës.